16 tetori, dita ndërkombëtare e ushqimit, është shoqëruar me ndryshimin e drejtuesit të autoritetit kombëtar të ushqimit Durrës. Vetë ky institucion bën me dije se është komanduar Manush Kulloli, duke zëvendësuar në këtë post Ardita Bakun, i cili do të kthehet në pozicionin e mëparshëm. Arsyeja këtij ndryshimi është për t'u përgjigjur sfidave të sigurisë ushqimore dhe për të sjellë energji dhe ide të reja, si dhe për të çuar përpara sfidën e përbashkët. Drejtoria Rajonale Durrës vlerësohet si më të rëndësishmet për shkak të peshës kryesore që mban si për importin ashtu dhe për eksportin e produkteve ushqimore. Në të njëjtën kohë, edhe pse Durrësi është një ndër zonat më të frekuentuara gjatë sezonit veror, adresimi më i mirë i problematikave që derivojnë si nga puna në terren dhe inspektimet në pikën kufitare do të jenë në fokus të punës së drejtuesit të ri. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, duke cilësuar sigurinë ushqimore një sfidë të përbashkët, ka të njëjtën qasje me konsumatorët, por jo rezultatet e pritshme për qytetarët. Siguria ushqimore, përveç se një sfidë e hapur, është betejë e humbur e qeverisë shqiptare, po të kemi parasysh produktet që ofrohen në treg, të cilat në të shumtën e rasteve nuk janë as të kontrolluara dhe as të certifikuara. Këtë e dëshmojnë edhe ndërrimet e shpeshta të drejtuesve të këtij institucioni, që duke qëndruar për një kohë të shkurtër në këtë detyrë, nuk kanë kohën e mjaftueshme për të njohur me problematikat e jo më për t'i zgjidhur ato.